Përshëndetje nxënës. Tema për sot është luaj me role një fragment drame. Lënda gjush Shqipe, klasa e 6. Përpara se të luaj me role një fragment drame, e cila është një pjesë e bukur dhe interesante nga ju, do të kujtojmë pak cilat janë veçoritë e tekstit dramatik. Ne dimë që gjinia dramatike ndahet në tre lloje: tragjedi, komedi dhe dramë. Dhe ne dimë gjithashtu që struktura e tekstit dramatik ndahet në akte dhe skena. Cilat janë pjesët përbërëse të tekstit dramatik? Pjesët përbërëse të tekstit dramatik janë dialogu, fjalët e personazheve në skenë, janë didaskalit, fjalët në klapa, sqarimet dhe udhëzimet, dhe monologu, bashkëbisedimi me veten. Duke njohur këto elemente të tekstit dramatik, do ta keni më të lehtë për të kuptuar pjesën tuaj. Përpara dramatizimit, shohim pak dhe analizojmë se cilën nga pjesët përbërëse të tekstit dramatik. Dialogu, fjalët e personazheve në skenë. Ju duhet të mësoni mirë fjalët e personazhit. Nuk duhet të ngatroni radhën e tyre. Është shumë e rëndësishme që personazhit tuaj t'i jepni jetë. Personazhit t'i jepni jetë pikërisht duke mësuar rrjedhshën fjalët e tij, duke u vendosur në vend të personazhit. Didaskalit. Didaskalit ishin fjalët në klapa, ishin shpjegimet që autori jep për personazhin, për mënyrën e tij të sjelljes, për mënyrën e tij të veprimit dhe mënyrën se si ai ndihet nga ana emocionale. Fjalët në klapa na ndihmojnë me sjellje dhe veprimet në skenë. Ato janë shpjegime për mënyrën se si ne duhet të sillemi dhe të veprojmë. Pasi keni mësuar fjalët e personazhit, pasi e keni mësuar dhe keni studiuar mirë personazhin tuaj, shikoni me kujdes shpjegimet të cilat janë vendosur në klapa. Kështu ju do të dini si të veproni, çfarë të bëni dhe në momentin se kur duhet të ndryshoni sjellje ose veprime gjatë interpretimit tuaj. Monologu është një bashkëbisedim me veten. Ndonjëherë e gjej monologun të përfshirë në pjesë për të interpretuar, ndonjëherë kemi vetëm një bashkëbisedim, pra kemi vetëm një dialog. Nëse personazhi tuaj do t'i duhet të interpretoj një pjesë monologu, atëherë duhet të kemi parasysh që personazhi në këtë rast mendon me zë të lartë. Ai duhet të përcjellë ngarkesën emocionale. Ne nuk i njohim karakterin e personazhit nëse ai vetëm vepron me të tjerët, por ne duam të njohim edhe mendimet e tij, edhe mënyrën se si ndihet, dhe pikërisht për këtë gjë na ndihmon monologu. Në momentin që personazhi juaj ka një monolog, është shumë e rëndësishme që ju të përcillni më shumë se sa veprimet, të përcillni anën emocionale, dhe duke njohur kështu më së miri personazhin tuaj, do ta keni më të lehtë për të interpretuar në një dramatizim. Teknikat e dramatizimit. Ta analizojmë pjesët e dramës së përzgjedhur dhe elementët e saj. Pra, çfarë duhet të bëjmë? Duhet të zbërthejmë konfliktet dhe të gjitha aspektet e tjera strukturore të dramës, që do të ndihmojnë në kompozimin e shfaqjes së ardhshme. Gjëja e parë është të zbulojmë cili është konflikti, pse zhvillohet drama. Duke zbuluar konfliktin dhe duke njohur më së miri natyrën e dramës, karakterin e personazheve kryesor dhe personazheve ndihmës, do të arrijmë të kuptojmë dhe të vendosemi më në brendësi të ngjarjes. Analiza e personazheve. Jo gjithmonë personazhet janë të njëjtë. Ata vijnë nga stresa të ndryshme, vijnë nga kultura të ndryshme, përfaqësojnë karaktere të ndryshme. Njohja e personazheve do të na ndihmojë ne të krijojmë imazhin tonë për personazhin, ta identifikojmë personazhin dhe të japim atij edhe emocione nga personaliteti ynë. Zbërthimi i ngjarjeve, i fakteve, i rrethanave, i qëllimit, i motiveve, i veprimeve dhe i marrëdhënieve të personazheve. Duke zbërthyer më së miri personazhin, ju do ta vendosni personazhin tuaj në një skenë ku veprojnë dhe personazhe të tjerë. Pra, përveç se personazhit me cilën ju nxënës do të interpretoni, duhet të njihni mirë dhe karakterin e personazhit me cilin do të dialogoni përballë jush. Duke njohur këtë lloj personazhi, do të keni mundësi të ndërveproni me njëri tjetrin për t'i dhënë dramës më shumë emocion. Nëse do të marrim shembull temën kopracit, të cilën ju e keni studiuar disa orë më parë, do të ndaleshim tek zbërthimi i konfliktit të personazhit, monologu dhe didaskalit. Në pjesën e parë, vemre pikërisht këtë lloj elementesh. Konflikti na e zbulon më njëherë personazhi kryesor, Harpagoni. Ati kanë humbur parat, ky është problemi më i madh i jetës së tij. Duke zbërthyer konfliktin, ne kuptojmë gjendjen emocionale të personazhit. Pra, nëse juve do t'ju duhet të interpretonit pikërisht personazhin e Harpagonit, çfarë do të kuptonit? Do të kuptonit që jeni në një gjendje të tronditur emocionale. Dhe duke patur parasysh këtë lloj emocioni, do të përshtasni më mirë edhe zërin, edhe veprimet tuaja.
Monologu është gjithbash bisedimi që personazhi bën me veten e tij. Pra duhet veprojmë në skenë duke menduar, ashtu siç ju mendoni me zë të lartë për diçka në shtëpi tuaja. Vendoseni personazhin në një kontekst real. Didaskalit ishin pikërisht shpjegimet të cilat autori i vendoste në klapa, pa fjalët në klapa, për të cilat autori na jep në mënyrën se si duhet të veprojmë dhe të sillemi. Në monologun e Harpagonit ne dallojmë këto didaskalit. Thërret që nga kopshti dhe dhe në skenë pa kapel. Pra, personazhi futet në skenë pa kapelën e tij që zakonisht e mbante, duke bërtitur dhe duke ngritur zërin. Ky element, i cili është dhënë si shpjegim në klapa, na ndihmon për veprimet tona në skenë. Një moment tjetër, përsëri i didaskalisë është zë kraun e tij. Kur Harpagoni flet dhe fillon të ndjej të gjithë emocionin e ngjarjes, në një moment ai shtrëngon veten e tij. Dhe këtë element autori na e ka theksuar duke e vendosur në klapa, pra duke përdorur didaskalin. Dhe ky element tregon se sa shumë i hutuar ishte personazhi. Pra për të analizuar dhe për të interpretuar ju vetë një personazh që mund ta zgjidhni bashkarisht në klasë ose mund ta zgjidhni sipas dëshirës tuaj, çfarë duhet të bëjmë? Duhet të zbërthejmë konfliktin që ka personazhi. Pse del ai në skenë? Çfarë do të na transmetojë? Do të zbulojmë monologun, cilat janë elementet emocional që kërkon të përcjellë personazhi dhe duhet të merremi me didaskalit, të di mënyrën e veprimit dhe mënyrën se si duhet të sillemi gjatë interpretimit tonë. Ndërsa në një moment të dytë do të ndaleshim tek personazhet, dialogu dhe drama. Po, duke ju referuar temës Kopracit, të cilën ju e njohët, ndalemi tek personazhet. Këtu kemi dy personazhe, komisarin dhe Harpagonin. Pra kemi një bashkëbisedim ndërmjet dy personazheve. Pra krijojmë dialogu ndërmjet tyre. Bëni kujdes që kur të interpretoni, t'i lini në radhën njëri tjetrit për të folur. Mos u nxitoni për të dhënë përgjigje, mos u nxitoni për t'i kthyer përgjigje shokut. Dëgjojini deri në fund personazhin që keni përballë, pastaj veproni dhe përgjigjuni ju. Cila është drama e cila zbulohet? Pikërisht Harpagoni gjen mbështetjet e komisari. Ai kërkon ndihmën e tij për të zgjidhur problemin. Të gjithë tensionin që kishte tek monologu, tani dal nga dal, toni i zërit fillon të ulet në formën e lutjes. Pra, duke kuptuar mënyrën se si funksionon personazhi, do ta kemi dhe më të lehtë për të interpretuar. Punë e pavarur. Juve ju është dhënë, në këtë temë, ju është dhënë të interpretoni, të zgjidhni një personazh për interpretim. Por kuptohet që të interpretosh në një pjesë teatrale, do të thotë të bashkëveprosh me njëri tjetrin, të jesh në harmoni me grupin me cilën ti do të interpretosh. Atëherë, provoni të dramatizoni dhe ju një fragment. Të fragmentin mund të zgjidhni fragmentin që juve pëlqeni ose një fragment të cilën e keni caktuar bashkërisht në klasën tuaj. Mësoni mirë fjalët e personazhit. Është shumë e rëndësishme të mos ngatroheni gjatë interpretimit. Është shumë e rëndësishme që fjalët e personazhit tuaj të jenë të ngulitura thellë në kujtesën tuaj. Kështu nuk do të ngatroheni as rendin e tyre dhe as radhën e interpretimit. Kuptoni situatën e personazhit, gjendjen e tij emocionale dhe sjelljet në skenë. Pra, kushtojini vëmendje monologut, kushtojini vëmendje didaskalive, kushtojini vëmendje të gjithë skenës dhe skenografisë në të cilën do të zhvillohet ngjarja juaj. Kërkojuni ndihmë edhe prindërve. Një punë e mirë bëhet së bashku. Ju mund ta perfeksiononi interpretimin tuaj duke interpretuar atë edhe përpara prindërve, duke i kërkuar atyre ndihmë për të mësuar më mirë personazhin dhe fjalët e personazhit. Çfarë nuk duhet të harrojmë për një interpretim? Përmes interpretimit ne përçojmë ide dhe forcojmë bashkëpunimin me njëri tjetrin. Një interpretim nuk është i bukur nëse vetëm ne interpretojmë bukur dhe kujdesemi vetëm për veten tonë. E rëndësishme është që gjatë një interpretimi ne të kujdesemi për interpretimin e grupit, sepse një interpretim do të thotë të interpretojmë në grup, të bashkëveprojmë me njëri tjetrin. Në momentin që ju i keni marrë parasysh këshillat dhe i keni mësuar fjalët e personazhit tuaj, jeni gati për të interpretuar. Unë ju uroj punë të mbarë dhe ju falenderoj për vëmendjen tuaj.